ku shkova në Afrikë, dul me marrë në aeroport. Edhe ma bëjka non-stop, ko ke shumë e trash, komplit që jeme adopt, edhe u bonda nervoz, tash hej. A më donë ti mua ju, tha po zamër, a më këtu në qytet temin, kejtjen thot. Kërkush së është e trash, kemi rash shumë sy. Përshëndetje histori tjetës. S'dua kritika, mirë po du opinionet sakta, pa ofendime, se kërkush su n'hinë në lërkurën temë ma ledzu zemën. Jëm një grupë 52 vjeqare dhe m'ka vdek buri që 15 vite pe i kancerit shkrejt. Jëm bet që 15 vite fikal, fëmija m'ka ndalë pe i shpis edhe unë vendosa me marrë një hapë, që me unë njëftu medikon online. Bolë kemo, marimongat janë njëse në mund bo, haha, edhe vëm keshë se dy qysh po nina shumë happy. Jetoj në Amerikë dhe jemi këtu që shumë vite. Edhe me mbeti kush 52 vjeqare single është marre, se e rejëm halo, kom nevoj për dashni. U regjistrova me një fazë që për me gjithë dashuri so ma let. Zdia u kon Tinder apo Date for You. Nuk jam e sigur se në plot jam regjistru. Edhe që atu merë një mesaj si pas profilit tim që i kam pëlqy dikujt. Kure hapi mesajin në shatë që po më vjen një kompliment për një tipi në Afrikë. Mu keshke se kur me një dzisjëm kon, bilas që më ka shku menja që isha pëlqy në her ati. Dhe aty janë nësë me full dita ditës, indrum numrat, bisedat me orën telefon. Dhuratat me post, letrat e pa fundshme, edhe aty rosh në dashni me ta, mirë po i kisha dy probleme shumë të mdoja. Problemi numër një ishtë që aje ishtë 20 vjetë majri se unë, e problemi dytë ishtë që halot që ishim po kërë. U dashurova ndikën që se kam po kërë dhe plus është majri se djali jam. Unë djali në pare kom linë 18 vjeqare. Edhe e bëjsh amen që kjo pas djali tem ka linë, s'ma pranoj këtë runi kur që ish besëmni. Nëjse të mlutaj, hajde në Afrikë se ti ki drejt ti mundësh, unë smuja në iknejma mbush i menën me shku. Mirë po ki qoqët e mija po më thojnë, a je po budalic, a jtë ko për letra që ishtë tek ti e plak për ta në iknej. Musë më maninën e duhe dhe pikë. Shumë po vuj që jemi largë, po do bëhemi së bashko. Unë nuk më jetu vitet e mija të fundit tjetës të erujt kërkën, du me pos fan edhe dashni me zvetës. Kur gjo ma tepër? Nëjse, kur shkova në Afrikë, dul me marrë në aeroport, edhe ma bajka non stop, ko ke shumë e trash, komplit që jeme adopt, edhe u bonda nervoz, tash hej, a më donë ti mua ju, tha po zamër, a më këtu në qytet temin, kejtjen thot, kërkush së është e trash, kemi rash shumë sy, a i manike fort, besoj shash drypa aeroplanit, mas disa ore se kisha gojlën apo duk në trasha ju, kur jam ura telefonin e posh një foto në wallpaper një voice, edhe veta kush është kjo tha është motra jam. S'po besoj që është motra se kërkush se mbon motrën apo vlohën në wallpaper, se sa kanë zërë diqysh, s'po di. Kejt m'kan kundështu, edhe pse diferencë me rocë, po s'kom qa mi bo sepse e du shumë, ama po du mja di qëllimet e vërteta. O vojza, që shi keni zbulu nëse o ka trem frajeri, se o njën plak, s'po di metodat e sodit. Tregomni, hajt kalu fshimir e falinderit histori tjetës për mbështetjen, edhe prap ju shkruj nëse kemi në i zhvillim.